Gratë kemi pas rastin me i ndëgju. Në qka për të motivon, ose në qka për inspirohesh për me i bo në vizionet të tila? Për motivon... Për marketin e kësha vlejtë. Për motivon spore këta njerës që për më përkrahin, për me bo halo ma shumë, edhe për më inspirojnë në një të nko. Mërë e ti shumë i mirë edhe me shkri tekste treja të kongve? Kur gjosh jënë të? Kur gjosh ako me bo? Merë. Për të mirë, ama. Sigurisht për të mirë. Qa me genjone katastrofë mirë jëmë të vëni. Qa dole t'ja? Qa t'i pse jetëve? Qa mboni të hinat lypa në Instagram? Qysh mundet me ko një dalim ka që madhë mes TikTok-ët edhe Instagramit? Saj përken ndjekësave? Ndjekësave, po. E këm pas Instagramin me 25.000 ndjekësa, që mu ka bloku. Mu ka bloku për dhe arsye. Tashtë Instagramin e kom hapë që një 4 dit, 5 ashtu, diqka, po mirë o të shku edhe në Instagram. Nësë më hapë që 5 dit, atëherë mirë ko ka? Po, atë tjetërin ma kam bloku, kur të këshësh me bo mirë, ka njerë gjonë keqë. Së përdu me galdu arsyën pëse ma kam bloku, po... Po kush ta blokoj arsyën? Kanë qitë në dy gojë. Kush ta blokoj në fakt Instagramin? Faktikisht u konë diqka për një shoutout mja bo dikujt në story, edhe më kanë orë dhe ashtu followers artificial, pe që ati personit. Edhe Instagramin më kanë zonë me followers artificial edhe më ka bloku. Së mund me këthyja, bedimo, se kur ta blokojnë ai njëri, ka shansë me këthyja, po kur ta blokojnë marki... A i bjen kjo këta që publejnë ndjekësa pas ka një bloku Instagramat? E shala si blokojnë, po sinin larga si...